Në ndisni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. I dha 50 euro policit në Rinas për të kaluar kufirin, i atë farindodhi 24 vjeçarit shqiptar. Si rezultati masave kufizuese dhe shtimit të kontroleve në zbatim të masave parandaluese për mos i lejimin në udhëtimit drejt vendeve të BE-s, të atyre shtetasve që nuk plotësojnë kushtet për të lëvizur në hapësirën Schengen, shërbime policore kufitare në Rinas kanë arrestuar në flagrancë për veprën penale korrupsion aktiv i personave që ushtrojnë funksione publike, shtetasin LL, 24 vjeç banues në Tiranë. Arrestimi i u bë pasi gjatë kontrollit të dokumentacionit dhe intervistimit për qëllimet e udhëtimit në vendet e BE-s, ky shtetas, duke qenë se ai nuk justifikonte qëllimin e lëvizjes dhe nuk plotësonte kushtet për të udhëtuar në hapësirën Schengen, i ka ofruar punonjësit të policisë 50 euro për ta lejuar që të vijonte udhëtimin. Policia kufitare apelon për të gjithë shtetasit që duan të udhëtojnë drejt vendeve të BE-s, që në rast se nuk plotësojnë kushtet për të lëvizur në hapësirën Schengen, të mos ndërmarrin asnjë veprim të kundërlishëm, të mos përpiqen për të korruptuar punonjësit e policisë, pasi do të përballen me ligjin. Si mendoni, a duhet hapur kufiri përsëri? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.